Së mirë mbrëma, zoti Sheu. Mirë mbrëma. Rasti i Konis Polit, Shano Islamaj, 66 vjeçë, që ishte edhe ngjarja e ditës së sotme. Po kemi një ngjarje tjetër shumë e rëndë dhe ajo e regjistruar ditën e djeshme. Një tjetër gruaj që është vrarë nga bashorti Hati Delie, 64 vjeçë. Dua të bëj një pyetje të parë fillimisht. Si mundet të vrasësh bashorten e një jete, dhe në këtë moshë, çfarë ndodh, çfarë janë këta burra? Të dy partnerët, të dy meshkuj që kanë kryer krimin, kanë qenë 8-7 vjetat. Çfarë ndodh? Sigurisht që ka një problem shumë të madh në familje, ka një tronditje të fortë psikologjike që kanë shkuar deri në këtë akt barbar ndaj partnerëve të tyre, apo rastet tjera që mund të ndodhin edhe ndaj fëmijëve të tyre. Këta ndihen të superior, ndihen shumë të fuqishëm në anë psikologjike, derisa e kryen në krim ndaj bashortëve apo ndaj pjesëtarëve të tjerë të familjes. Ndodh për shkak të një mos komunikimi shumë efektiv ndërmjet të dy partnerëve, ndodh për shkak të problemeve të tyre që kanë me historik dhune, pra dhuna nuk është se ka ndodhur në këtë rast, por ata kanë pasur episode të tjera dhune, kanë pasur abuzime fizike, dhunë përndjekje, kërcënime, dhunë psikologjike të vazhdueshme, derisa kanë arritur deri në këto aktet barbare të fundit që kanë shkaktuar ndaj partnerëve të tyre. Është zgjidhja e problemeve që ata i mendojnë se zgjidhen problemet vetëm me anë të dhunës, jo me anë të komunikimit. Nëse njërin nga partnerët i kundërshton, ata si forcë të fundit argumenti kanë dhunën, nuk kanë arsyetimin ose komunikimin ndërmjet tyre. Prandaj arrinë në këtë akte kaq të dhunshme. Po 70 vjeç? Sigurisht që ndodh, sepse atë lloj stili ka është rritur në një familje të dhunshme, ka marrë atë stil, ka këtë lloj agresiviteti, ka shkarshit të tjerëve. Pra ai ose ata nuk e arsyetojnë këtë gjë që ne mund të më dëgjoj ose gruaja a partnerja mund të më kthej llafin edhe të më thotë që pusho ti sepse këtë gjë e ke gabim. Apo në raste të tjera që na ndodhin që bëj çfarë të duash, unë tani jam e moshuar si puna jote. Dhe këto lloj kompleksesh ose këto lloj kthimesh që neve na që u kthejnë këtyre partnerëve, abuzuesve, dhunuesve, i bëjnë ata më të dhunshëm, pra për treguar që jam akoma i fuqishëm, 70 vjeç, 80 vjeç apo dhe një moshë tjetër. Ne kemi dhe raste të cilët personat që janë me probleme fizike, paraplegjik, tetraplegjik, dhe shkojnë edhe kryejnë krime, pra i plagosin me armë ose dhe i dëmtojnë me armë apo me sende të tjera për të treguar që janë akoma të fuqishëm, prandaj ndodhin në këto moshë apo në këtë lloj grupesh të caktuara. Këto gra të dhunuara, sistematikisht pra këta janë burra që i kanë rraur gratë gjithë jetën dhe këtë herë vetëm se u kalua masa? Pa tjetër, ndaj thashtë dhe mësipër që ka një historik dhune, dhunë fizike dhe dhunë psikologjike, pra dhuna ka qenë prezent aty gjatë gjithë kohës, por ndoshta tani është e kaluar masa dhe nuk personi dhunusi nuk i ka të kontroluar ato emocionet e tia se ato format e dhunës, deri në atë pikë sa deri më përpara që shikon dhe që e çau e gjakosi dhe mund të kujdeses për ta fshehur, por tani i ka tejkaluar të gjitha masat derisa ai se ka shkaktuar vdekjen apo edhe rastet që mund shkaktojë dhe gjumtime të rënda. Pra e humbasin arsyetimin e mbi viktimën. Në rastin e ngjarjes së djeshme të cilës po ju referoja, ku viktima është zonja Endjera, Hati Deliaj, ajo e kishte konfirmuar që ka qenë e dhunuar në mënyrë të vazhdueshme, madje ishte kishte kërkuar ndihmë, ishte shtruar edhe pranë një qendre rikuperimi për gra të dhunuara nga bashorti, kishte qëndruar atje për një muaj, por pastaj ka vendosur që ta fali partnerin dhe t'i japë një mundësi të dytë. Kjo në çfarë thanash ndodh? Pra pse gra, të cilat janë dhunuar sistematikisht nga një burr, mendojnë se një moment ai ndryshoi dhe japin një tjetër shans? Këto janë histori tipike që ndodhin, pra në punën tonë i dëgjojmë shpesh të lloj historisë që dhunohet, kërkojnë ndihmë, e denoncojnë, dhunuesi shkon në burg ose si rasti i zonjës fatkeqe që ka shkuar në institucion për të marrë ndihmë dhe më pas pastaj pendohen. Pendohen sepse ndikojnë shumë faktorë të jashtëm.
ndikojnë fëmijët, ndikojnë të afërmit, ndikojnë mentaliteti që përse ti hëse dhe një burri të re, po ka kërkuar falje tani, do ndryshoj turpi që mund të krijohet, pra pendesa edhe unusit karshi viktimës, pra kështë bashkëshorte së thotë që ne tani u bëm gazi botës, së shturp ti të mikës në shpia, pra e gjithë një viktima është prapë si prapë është e dhunuar, e shiko insistent, jo si një njëri që ka emocione, ka ndjenja si pjesë e përdiqme e jetës, por e shiko si një send e trajtojnë atë, pra e marrin si një trofe që unë e mora prapë këtë, u lërguan nga shpia, por përsëria jo këtë e tek mua, nuk e rësvetojnë me logik, me emocione. Ndërkohë, në rastin e Konispolit, se ishte një krim i dyfish, në fakt dhe rasti është ngjarja është akoma më e rëndë. Krimi ka ndodhur në sy të një fëmije 10 vjeçare, i cile kur pa, që gjyshi vrau gjyshen, lajmëroi të atin. I ati, djali i shtëpisë vjen, konfliktohet me baban e tij, nuk e di në çfarë thanë se këto do mbeten për të provuar dhe për të sqaruar nga policia, por konfliktohet me të atin, ky i fundit të bie nga shkallët dhe humb jetën. Me këtë familjen që vazhdojnë që farë ndodhë, me psikozën e këti fëmije, apo edhe të këti 20 vjeçari i cili pa dashje ndoshta u bë edhe pjesë e krimit dhe vetë? Në këtë rast neve, në analizë gjore mund të temi kemi dy autorë të një vepre penale, por në perceptimin tim neve kemi tre viktima në të ngjarje. Edhe djalin unë e quaj viktim, pra kur ka parë emocionet, atë se çfarë vajza i ka thënë telefon, trauma që ka përjetuar fëmija, nënën e tij të që kishte ndruar jetë të dhunuar, instinktivisht ai mund të ketë reaguar me të shtytur apo me konflikte, pra duke kuptuar se si ndodh në këtë lloj situatash, pra nuk ka arsye tim që ti marrin me qetësi pse ndodhe këtë gjë. Gjakat kanë qenë shumë të nxehtë aty dhe unë mendoj se ajo gjë mund të ketë ndodhur aksidentale, vrasja e babait ose rrëzimi nga shkallët, nga balkoni, m'falni. Dhe, por trauma më e madhe është tek fëmia. Kemi një fëmijë që ka parë dy viktima, ka parë gjyshin se si është dhunuar deri në marrjen e jetës dhe gjyshin se si është bërë viktim dhe babain pastaj që ka qenë autor edhe, pra kemi një fëmijë shumë të traumatizuar, një fëmijë që ka nevojë për ndihmë, ka nevojë për shumë mbështetje, ka nevojë edhe për figurën e babait të cilit ishte larguar nga shtëpia në mënyrë traumatike, ka nevojë që për dy gjyshve që ikin në mënyrë të menjëhershme nga figura në jeta e saj, që është shumë e vështirë për këta fëmijë. Pastaj nuk e di se sa do ndikojnë pastaj psikologët, punonjësi social apo vetë komuniteti apo familja për ta ndihmuar këtë fëmijë që t'i kalojë sa më lehtë këtë lloj traumash dhe mos ketë pasojë afatgjate në shëndetin e saj dhe në zhvillimin e këtij fëmije. Sheu, pare se të gjithësha në studio, po lexoja në fakt edhe për një tjetër vrasje, kjo ishte regjistruar në Kosovë, Sherife Tahiri, vetëm 42 vjeç, u ekzekutua me armë zjarri, më gjesin e sotëm, edhe kjo ngjarje. U ekzekutua me armë zjarri disa herë nga bashorti. Në fakt, po lexoja komentet poshtë artikullit në një nga portalet. Shumica prej meshkujsh dhe ishin Mirja Bëri, ndoshta e ka pasur ajo fajn, le të mos i gjykojmë nëse zdim akoma rrethanat, më bën shumë përshtypje këto lloj komentesh, sidomos nga meshkujt. Shihet femra si pron, pra çfarë ndodh? Është ky një problem i shoqërisë, është një lloj fryme, një mënyrë se si ne jemi rritur? Është një frymë që se si ne jemi rritur, neve shpesh e kemi diskutuar edhe në ato librat e filozofisë që është mënyra se si e shikojmë neve femrën, është një kulturë otomane që patriarkale që gjithë një burri është ai që vendos, gruaja ka fajin për gjithçka çfarë ndodh rreth familjes, problemet, gruaja është ajo që i qetëson burrin edhe kur është ai i nxehur apo ka problem, dhe nëse burri do shkojë do dhunoj, e ka fajin gruaja. Pra, çfarë ndodh? Të gjithë fajin neve ja vendosim gruas, vajzës, nënës, ndërsa ky burri ose ky djali që është dhunues, ky nuk ka fajin. Sepse ajo e ka rolin e ka gruaja për ta qetësuar burrin, por në fakt nuk është, edhe ajo është nën, është vajzë, ka emocione një lloj siç ka edhe burri dhe djali, e ajo ka bërë shumë më shumë për atë burr, për atë djal, për ata pjesëtar të familjes, por ata askush nuk i shikon atë punë. Dhe ndoshta është familja shumë, një familje shumë dhe këta persona që bëjnë këto komente do të thoja që janë rritur në familje të dhunshme, në këtë lloj figure e shikojnë edhe nënën, edhe vajzën. Pra, e shikojnë si, është fjalë e rëndë ta thuash, e shikojnë si send
jo si person të familjes, pra që marrin ata vendime çfarë do veshësh, kur do dalësh, ku do ikësh, a do arsimohesh apo të mjaftojnë 8 klasë shkolle dhe ti nuk do shkosh, vazhdosh jetën më për te, do martohesh me atë djalë që neve duam, një lloj siç është martuar nëna jon. Pra këto lloj gjëra që bëjnë që fillojnë edhe perceptojnë dhe e zhbëjnë këtë figurën e vajzës të nënës që arrim edhe në këto situata pastaj. Kaq traumatike, kaq të dhunshme. Shë, unë të falenderoj që ishe me mua. Falenderit juve. Faleminderit.